Ndërmarrja e pastrimit të plazhit ka nisur punën përgjatë gjithë vijës bregdetare dhe brenda 20 majit pritet që plazhi i Durrësit të jetë gati për të pritur pushues. Drejtori Alfred Dulli tha se aktualisht grupet e punës janë përqendruar në pastrimin e mbetjeve të detit dhe vendosjes së koshave të mbeturinave, ndërsa pas pak ditësh do kryhet plugimi dhe dezinfektimi i rërës. Sa të pushoj shiu se këto ditë dihet që është koha me shi, do fillojmë plugimin e tokës, pastaj dezinfektimin dhe brenda pak ditësh plazhi është gati. Themi që nga data 20 maj, çdo gjë është gati. Ndryshe nga sezonet e kaluara, këtë vit mirëmbajtja e vijës bregdetare do menaxhohet nga ndërmarrja e pastrimit të plazhit që do kryej ndërhyrje dy herë në ditë. Këtë vit është përgatitur një kontratë me ato që marrin plazhe private, që pastrimi të bëhet me ato kondicime që do t'i vendosim neve. Domethënë, pastrimi i plazhit të mbarojë në mëngjes para orës 7 dhe të fillojë pastrimi tjetër mbas orës 19 në darkë. Edhe pse sezoni turistik veror nuk është çelur ende zyrtarisht, qytetarët të shumtë përgjatë fundjavave kanë nisur të frekuentojnë masivisht bregdetin e Durrësit.